Mota shë përta mërë venja për mi rritë flokë të ne. Mi me bo. Pse kjo ide? Vesh, mi rritë me bo të vaj, a? Me ndryshu pak. Edhe vesh me gjithë kështu, apo? Me ndryshu pak, se dyqysh. Po kur ti bën flokë të kisha rekomendu edhe diçka tjetër. Po ti jam, vesh, i përdo mi lytuat. Po që se bohat. Apo ma e progën? Po, me kismet fund mujit. Këqyra kemi nëjë kanë, se ti si t'janë është me folë për pare, që aty në alësh? Dhe mas në istri, mas anej. Shola është nëjë pacient që kryin shpejt, se... Hajdini, urnëni. Përshëndetja. Merita. Do në lush gjergje. Po se kemë në taman? Lush gjergje, vetëm shtohot a e dornë. Si e një? Falem dhe. Ditë lindjen apo nga të regon? 21 Mars 1949. 49? Pa. Vend lindja? Stubla e për me. Vendi ku e të ndesh? Prishtin. Prishtin? Statusi civil? I pa martuar. Me këtë në tash? Tash jetoj në rezidencë me i peshin im zotë Dodë Gjergjën, me disa priftrinë të tjerë dhe me dy morgeshat të cilat bajnë shërbimet për jetën tonë. Shenja horoskopit? Si? Shenja horoskopit? Në përgjësi nuk i përcjell dhe nuk i besaj. Alergjia ke diçka? Ja, alergjin ndaj të keqës. Kjo është alergjia. Ma mua të më shtë. Alergjia ma e madhje. A ke hobi diçka? Hobi im është muzika, sidomos muzika klasike. Për fatë kepsisht kam shumë pak kohë. Me ndëgju muzikë klasike. E dëgjoj po, dhe shioj dhe i bie pianos, por aq pak kam kohë që qëllimisht e kam larguar si të ndim që mos të me marrën kohën e çmueshme për gjëra tjera që janë shumë më të rëndësishme. Po të ishin kohëna më të mira, një pjesë shumë më të madhe do t'ja kushtoja muzikës, sidomos muzikës klasike. Por e kam bërë qëllimisht këtë përgjedhje, e di që populli im dhe kisha im e ka nevojë të cilat janë shumë të rëndësishme, me një fjalë, s'kanë bukë, e unë të ngrëni ëmbëlsira nuk ja vlenë. Pra ndaj e kam këtë trajtim. E, qka të pëlqen më shumë të? Për gjitha gjërave që në ofron jeta? Me knashësi e, natyra, e, shëtitja. Po, qka me pëlqen sporti, e, sidomos futbolin, nëse është një lojë e bukur, e shijoj me knashësi, dikur kam lujtë, s'kam qenë kurfa virtuozi, por kam lujtë me knaqësi edhe për shëndet, edhe për levizje, edhe për atë parimin që në trupin e shëndosh është edhe shpirti i shëndosh. Tash e luën futbol dhe jo? Tash, jo. Jo. E shka urej një masë shumë ti? Urej rrenën, mashtrimin, qëllimin e keq, sepse ne gjithë mund të jemi të kufizuar dhe jemi të dobët dhe mund të gabojmë, por nëse dikush vazhdimisht gabon dhe qëllimisht gabon, më dhimbet, jo se e urej, kisha dashur të ndihmoj. Për konsulta më të shumë ta, më për drejtoj të ek doktor Virusi, a ju këshilon, edhe ju në këshilonin vazhdimësi gjatë gjithë emisionit. Faleminderit. Faleminderit juve. Mirëmëngjes, knarsi. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Faleminderit. Oh, kam knasi të veçantë në pas të mi. Në lush, e ndërsjelt është knasia gjithmonë. Ne njihemi, unë lidhje me mjekësi nuk kam. Edhe kjo së është ordinancë. Kjo është një studio improvizume që kemi bo me uduk si ordinancë. Edhe unë për hirë të vërtetës, doktor Virusi ja në gjithë emrin, me ja bo qefin të shpis tem. Të shpis tem kanë pas qef gjithë me qenë mjeku, ne. Më kanë thonë të rrinë mirë, Paul, ta. E mund të jesh e mjeku i shpirtit, e mjeku i asaj shka jënë
nga tërresat që ka janë tekshijat, që ka janë gjerat që i mundojnë njerëzit, jo vetëm fiziku. Ne kështu e kemi emnu, edhe këtë rol e kemi bon me u dukë si t'il për një arsye. Zmido në losh, në kuhën cilën po jetojmë sot, shumica prej nesh ka hup sinceriteti. Sinqert jem, në tavullin të rrenë sym, pra e pas pa fitu as i gjon. Nëse më rrenë edhe fiton në diçka e tha mirë, për mërë se fitove. Nuk jena të sinqert. Ne e këna bu kështu se të sinqert konsiderojmë se jem para mjekut. Tek e fundi s'kem qare, se në dhem fyti, thujmë po në dhem veshi, nuk ka diagnoza e mirë. Kështu që, unë kam knarësi që je bashkë me neve, edhe do të flasim për shumë gjana, shumë prej tyre, po besoj që publiku nuk i ka dëgju, për të vetë me nërsyje se s'ka pas kush me të pytë. Unë, qëllimisht i kam bo disa pytje që unë i quj, pytje banale, po s'ka pytje tila, ka përgjigje tila. Ju kam thonë edhe njerëzve tjerë që pytje të budalme nuk ka, ka përgjigje tila. Për shembul, mu më intereson me ditë kur ke qenë të mjeku herën e fundit. Të mjeku për një me, jo po, kështu si se onë. Isha në fillim të shtatorit, unë një herë në vit baj në një klinik të Universitetit të Milanos, ku i kam disa miqë dhe dashamirë të mi, dhe ata kanë pasë si është shëndetësia në Kosovë, dhe atëherë, nëse unë nuk paraqiten ata me thrasin dhe thënë qka ka ndodhë me ty që nuk vjenë. Dhe kështu që 2-3 vite sistematikisht shkoj atje dhe për një dy i bëjnë gjitha analizat dhe atëherë kur me thojnë do të shihemi në krytë vitit, do me thanë është mirë. Në këto farë serviset që jepën, këto shërbimet që jepën vetës, atë kanë thonë që kanë konë prej nësë mundje. Nëse po, s'ki nevoj më më kalëzu për bursën dhe një që ka. Kush është pa te, do me thanë, nuk kam diçka që me ndalon dhe me pengon. Për para, kam pas problem me tension, tash e kanë qitë dhe binare, dhe me thojnë vetëm e të për para. E për mirë, dash zoti që t'ju kemi kështo, t'ju them shikuzve diçka. Don Lush Gjergjin si veprimtar të qështjes shqiptare, si i përkushtuar i fes, si njeri i vullnetit mirë, si biograf në Nëstarez, e njohim gjithë. Edhe unë privatisht pak më arit e thash, prej kur të morin men, kështu je? Po, shumë kush i mendon ashtu, po unë jam maj mirë se sa para 15 vitesh, do me thonë... Normalisht se të ju rritje. Po, sepse rritën virtytet, rritët e mira, ndërsa, normalisht, ona fiziologike, ona fizike e bandë vetën, por me gjithat e jam i lumtur që nuk kam kur fara pengesas për jetën dhe veprimtarin time. Bile, gjërat që i kom ba para 10-15 vitesh, se kryesisht mirën me shkrime e me punë kreative, sa ma te për që të fitosh për voj dhe mosh, është ma letë e ki para 15 vitesh, për shemën të shkruj një traktat të të bëjt diqka, mu ka nevojit më tepër, ndërsa tash kam fitua për voj dhe rutin, dhe për mua, nëse një dit, 4-5 orë, 6 orë, në dit, nuk shkruj, nuk ledzoj, unë ndihem keq. Edhe në mesnat, nëse këthehem, unë një orë, dy orë, ledzoj, shkruj, meditoj, lusë, sepse kështu, ndihem mirë. Dhe kjo më mbanë kondicionin bimë. Don Lush Gjergji, emrin edhe ftyren të njohin gjithë. Besoj që pak njerëz dhe din emrin e nonës të ame. A ma thu? Dile. Në vajzni e ka pas voci, e kurse të Gjergji. Po, emri babës? Koll. Kur ke shku në klasë të parë? Klasë të parë, për më kujtohet mirë, sepse është një histori. Atëhere ishte ligji që pa i mbushur 7 vjetë nuk mund të regjistrohesh. Ndërsa unë kam pasur një kushëri, babat vlazën, doktor Don Gjergjin, i cili është një vitë maj madhë se unë, është i 48-ës. Dhe thjeshtë s'kom dashtë, s'kom mund të ndahë, dhe kur ai filloj të shkoj dhe shkollë, shkoj edhe unë.
Dhe ditën e parë më pyesin sa vjeç. Për moshën. Unë desha të paraqitem se jam më i madh, jam më i rritur me gjithatë kam qel atëherë dhe kam mbeti vogël, po sidomos e kam thënë datë lindjen dhe mësuesi më that. Nuk e din ti se në moshën 7 vjeçare fillon shkolla? Sa më di? E pra, Tam kam ardhë me kushërinë ti, me gjergjën. Pa mirë, këj ka plëcu kushtet ti jo. E thëmë, ma jep rastin. Thë qëfar rasti? Ma jep rastin ti edhe une të vi dhe t'jam me nëzanë si tjerë. Unë dalë një grim, më shiqoj sa, unë, vend ka edhe për ty. Dhe kjo zgjati... Do në lush më vjen keqë, po e pas ke njës me dalavere shu shvillen. Kjo zgjati, hiq ma pak se gjatë tër vitit unë kam shkua pa u registro. Pro. Dhe, kur erdi një inspektor, flitëshin për inspektor, në mendonim janë jashtë toksor, ku shë di se si duken, ku shë jelë ata, vjen inspektori, e arsi mësua si nga thot, duhet mu mësua, duhet me vesh, duhet me tregua, e tregoni vetë vetën, por duhet ta tregoni se edhe unë jam mësu si mirë, dhe u motivu maksimalisht. Dhe erdi inspektori, ishte ajo një dit e shumë veçantë në jetën time. Unë isha në bankën e parë dhe a i kishte thënë mësuesi, inspektori, që unë nuk jam i regjistruar, nuk e di. Sa hyri, i përshëndeti, edhe drejt më thot, e ti? Se di? Thash, jam këtu. Tha, dilët në razër. Dalët, je? Dhe fillon të me pyytë shkronjat, të me pyytë gjanat, i di. Tha, me ndonë ti se nuk e dihune se këto i kemë su për menç, tash do të aprovojmë a i din shkrujet, a i din gërmat. Dhe me banë testime, provat të ndryshme, të shkruj, të vizatoj, e tjera, tjera, dikur këthehet ka arsimtari, mësusi, atëherë dhe thët, për këtë qenë ka i shkëllqyshëm. Tha, inspektor, shok, inspektor, Thashtë se nuk e ka moshën, nuk është regjistru. Tha, regjistroje dhe këj ka me pas shpërblimin e pare. Dhe e mora një dhurat, ishte një loj filmi, kur se haroj, një loj zarfi, dhe një film i cili levizej duhej me qitë në dritë për me i pas senat, atë e fitova si dhurat dhe erdha shumë i lumtur që ti thamë në nështime, e kalova klasën e parë, me sukses të shkëllqyshëm, dhe mora këtë dhurat për me e treguhe. Ate, e nana thotë, ndoshta ke qajtë e ju ka ardhë, ke që me të aprishë. Thëmë, jo, as pak. I ke korruptu me dhe dhimbje. Dhe kështu, ndodhi viti im i parë shkollore. E përmende shumë shpesh mësusin, që ka pas emrin? Sabedini. Sabedin. A të kujtohet, ka në ke pas në klasë? Në fakt në bankë? Në bankë ka qenë kushuriri më gjithë, bashkë me te kemi qenë, thuja se gjithë kohën. Ndodhi edhe një ngjarje interesante që dikun ka gjysa e vitit shkollorë, erdhi një loj regulore, ishin pak vajza, sepse vajzat mundoheshin në gjithë mënyrë të iknin atër shkollimit, kurse në Stubull, ku jemi gjithë shqiptarë dhe gjithë katolikë, kishtim një numër të konsiderushëm të vajzave, paka shumë ishim njëjë. Po, që të përzihën dhe më të jetë një djalë dhe një vajzë. Dhe kjo për ne ishte traumatike, sepse si fëmi marroheshim edhe të shqyqojmë në një vajzë, e jo më të ulim edhe të jemi. Dhe fati deshi që një fëqinje e imja me cilën jam rrit dhe jam edukuar, asaj i ra rendi, apo mua me ra rendi, dhe ullëm, dhe unë shqyqoj të tjeret ishin gjithë të mërdhezur, gjithë e kishin ullë kokën, ndërsa unë isha i lumëtur, sepse me te isha rritit dhe ishin 200 metra shtëpia ime prej saj, dhe e konsideroja me një mënyrë si një motër time, Dhe është interesant se më kam mbetur në jetë një kujtim i mrekullueshëm i asaj një muaj ditë, dy muaj ditë, kur kemi ullër së bashku e tjera, është motër medicinale,
është e martuar, i ka 4 fëmijë, jeton në Zvicër. Por sa herë takohem, është interesant kujtimi i këndshëm, sepse më shpëtoi për një situatë, sepse tjertë ishin si të dënuar, dërsa unë përjetova një gëzim që ishte një shoqe imja me cilin e kisha kaluar fëmirin. Edhe... Atu e ke kry komplet shkollën fillore, apo, në Stubull? 4 vite, sepse nuk kishte shkollë të dhjeçare. Dhe atëhere filloi sfida tjetër e jetës. Zotri, don lusht kisha lutë për diçka. Mos tregosh për atë kushërinën tonë që ka kry për medicinë, sa më qëtë për i punës me njëherë. Jo, nuk ka nevoj. Vjen motra shpesher, na pengon muhabet, po nuk të qesë prej punë, mos tani. Në regullë që më papi pak frika. Jo, hish mos tani. Falim vjeri. Edhe ashtu po jetë i kanë Zvicër, i ka punë dhe veta. Don Lush, më intereson diçka tjetër. Qëfar talenti ke pas si fëmi? Si fëmi. Me ka pëlqyer shumë muzika. Ke kënu, apo ke... Fyllin, atë ko, si fëmi, instrumenti i privilegjuar ishte fylli, aty këtu që celia, të cilin kam ditë, por ajo që më ka bërë përshtypje matë madhe ishin kavajt. Ka qenë vetëm një familje, 3-4 vlezër, të cilit i kanë pasur kavajt, dhe zëri tyre ishte aq i dhimbshëm. Ishte për mua aq emocionues, sa që pritësha momentin kur 3-4 vlezërit dhe të mlidhen krye me krye dhe dhe të bjen kavajve, për këngë të vjetra dhe do të tregojnë shpeshere anekdota, tregime e shumë qka tjetër që për mua me këthente me shekuj dhe në gjalte, erin gjalte fantazinë time. Më the, deri në klasën e 4 të ka qenë në Stubull. Po. Pastaj filloj një sfid tjetër. Ishte një sfid e hatashme. Ku e vazhdojnë shkollën në nëshë? Vlau im, i cili është prift si unë, domnu e Gjergji, ajo është 3 vite para meje. Dhe kur unë i tregoj se dua të vazhdoj shkollën, një vit e kisha vjellë sepse 6 vjeçar shkova, të më thonë, u banë 2 vite. Ju afrove. I afrove pak dhe vlaut më të madhë dhe i thamë kështo. Unë do të shkoja në shkollë. Por në këtu shkollë s'kemi. 4 vjeçare dhe dhe atëhere, do të shkoja në viti nëse ti me pratë. Dhe biseduam, u këshiruam edhe me nanën, dhe ashtu edhe vendasi. Ai e ndërpreu shkollimin, për 2 vite që t'jemi së bashku, kështu që 8 vjeçaren, atëhere e filluam në viti. Ishin 24 km, të është mendoni, 10 vjeçar kam qenë. Një fëmi 10 vjeçar... 14 km me shku edhe 4 km. Në ato kushte, kur s'kam ditë se qka janë këpucet, apo angat të cilat baheshin prej lëkurës derrit kryesisht, që ishin ma të qëndrushme. Dhe një herë në 4 vite kam pas mundësi të blej bukë forre, qka ishte një specialitet i rralë në atë kohë. Pra ndaj, kushtet kanë qenë të tila? Ma kujtove, diçka... Edhe rëziqet ishin të... Unë në jetën time është dashur në thojza disë herë të vdes. Pse nuk kam vdekur e di zoti, ndoshta ka nevoj populli e ndë për mua. Po për shemëll, kam rëshit prej vigut, dhe kam ranë pik të dimrit në ujë dhe ujë me kabart masa 20-30 metra dhe unë kam humbër vetdijen dhe falenderoj Zotin dhe një njeri i cili ka rrezikuar jetën e vetë, kërë ka ndodhë në zhegër dhe me ka nxjerë dhe me ka shpëtuar. Dhe bile, ky njeri gjatë pajtimeve të gjaqeve të vitëve do dhe ta vjen më përqafon edhe më thotë, apo mje? Një 2 metrësh i cili me përqafon, me puthë, e tash u tërpërëba, si kë është aqë i përzemërt me mua, e u s'pojnjë. Thëmë, apo më falë.
kam aq takime, kam aq emocione, thjesht s'po m'kujtohesh. Si shapa, dikun... Prej momentit kur jërë... Prej momentit kur me kanë zjerë, prej lomit. Unë t'eshta me pyth se ku i ke bleja pongat e para. Pongat e para në viti. Në viti ishte... E, fal, dodh ka shku, dodh dhe në viti ati ka blejt reja u këtë me. Edhe i kanë qëmëru ma shumë se gjithë moni ja ka një mu dodh. Njënën u dodh, njënën u dodh, për mi po ma shumë. Me sigurit i ka blejt i kusha, po? Familja? Vlau në ka pas Arkatar, në e Gjergjin, i cili me ka prit. Ai, me një mënyrë, ishte vla, ishte bab, ishte pris, ishte shumë çka në jetë. Ate e kam pas, si u theqë, moderator. Për shembull, në jetë kur s'kam bajt kulet, kur s'kam pas para, që ka pas diçka nevoj, ai ka qenë banka ime. Ti krytë rahat, se i kohë mau. Po, unë e kam pas këtë siguri, vlau me ndonë, ai din ma mirë, ai mundet ma tepër. Vështash ti e maj madhë se vlau me post. E, këtu kur takohemi edhe kur takohen njerëzit, i thojnë ati... Dhe ke bo me hile. I thojnë ati... Ti e vlau i Don Lushit, thot, ka bim e keni. Don Lushit o vlau im, po me të drejtë. Me gjitha të ja ke bo me hile. Zoti i ka dhonë për parësi 3 vite. Pra ndaj me të drejtë. Edhe na i kemi disa mitë që dojmë i falendru ashtu si kur se ti vlaun, me siguri. Edhe na i kemi do vlazën e do miqton që i falendrojmë tani në përmjet marketingot. Po, unë shfryzoj rastin me falendru qendrën për mjekësi fizikale dhe rehabilitim në Nanaile, që është mik i emisionit ton, e falendroj shumë edhe Sinalkon për pijet freskuse që na sjell, edhe e të cënë për gjithat u cilat i ka, kështu që kthehemi pas marketingot. Qendra për mjekësi fizikale dhe rehabilitim banja në Nanaile në Klokët është më e madhja dhe më moderne në rajon. Kombinimi njësër faktorësh si klima, uji termomineral që buron pran banjës me rrjedhje të natyrshme, ushqimi organik, peloida, fizioterapit, me një staf shumë profesional mjekësor në mbikëqyrjen e doktor Enver Haxhiu, janë garancë e suksesit në shërimin dhe rehabilitimin e pacientëve. Respektivisht klientëve. Për më shumë informata, na kontaktoni. Tek ne do të gjeni ngrohtësi në 4 stinët e vitit. Është koha për një universitet më ndryshe. Është koha e juaj. Koha Term në partneritet me Oricum Group, ekskluzivisht sjell firmat më kualitative europiane, ofron produkte për ngroje qendrore si kaldaja me dru naft dhe pelet, bojlera të kombinuar me 5 vite garancion, Gypa Alloplast, kolektor e të tjerë. Produkte për ujësjellës nga firma Sanipec dhe George Fisher me 30 vite garancion, si dhe MEPA me risin e saj, fontanat për WC me 10 vite garancion. Produkte për kanalizim nga firma Geberit dhe Valcir. Ne ju bëjmë ofertën, jeni ju ata që bëni zgjedhjen. Tashmë më objektin e ri modern tek Ishito Prometi Gjakov. Koha Term, partneri juaj për cilësi. Një familje të jetë lumtur dhe e gëzuar. Duhet një kujdes i veçantë. Renault Center Muçiçi, me staf të diplomuar nga Renault, ofron servise të specializuar. Diagnostifikim kompjuterik, kontrollime të vogla dhe të mëdha. Autobartje për ju klient të dashur 24 orë në gjithë Kosovën. Zgjidhje për të gjithë. Derisa vetura juaj gjendet në servis, ne kujdesimi për ju, duke ofruar veturën tonë në shfrytëzim. Renault Center Muçiçi ofron vetura të reja me 3 vite garancion.
Tek ne ju përmbushen të gjitha nevojat dhe dëshira tuaja. Me qendër në Bardosh, Prishtinë. Renault Center Muqiqi, gjithmonë me ju. Mobileria Vivere. We are different. Do në lushë është interesant jeta jote. Më the... Po, e sile dhe pak pje me u fresku. Po. A, bukur. Që këto janë pijet si nalkos, janë prodhim Gjerman, po që marohen të na. Interesant. Për para si kena pas këto mundësi, tash në kanarë. Ka kola... Shkojmë për para. Po. Kjo ta kujton jupin për para që ka qenë. A e preferon të najonën për këtyne? E qka është? Shveps. Shveps. Po, okej. Dhe paftë mirë. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit edhe prej si nalkos, faleminderit edhe juve, do në lush që për kunder gjithë angazhimit madhë, ke gjithë kohë me ardhë edhe me ndok ta minuta bashkëmeneve. Êshtë knashti, sepse është një sopër dhe një bisedë miqësore dhe vlazërore dhe shpresojmë dhe urojmë që të jetë e dobishme dhe dikën ndoshta të prekin në shpirtin ndërgjegje dhe të afrimzoj për mirë. Qëllimi i imë s'paku është gjithmonë kërë. Do në lush maheret më ke thonë që të pyta jo rasesht, thash, qka ka ndohë kur ka qenë John Pauli, në djesë post, na këna qenë dyqysh pak matë për gdhejlon, të kishës katolike, për kasesht Vatikanit. Ma përmeni në histori ti, do më thonë jetën e ti, që e qysh i vogël ka metë jetim, edhe pa nonë, edhe pa babë. Edhe te kështë pas, po të drejtona me te, për shka të afërsis. Jemi vlazëm, absolutisht. Edhe ti e kështë pas një jetë të fështirë? Ishte një drame vërtet, unë kam qenë dikun me 2 vjetë e gjysë, a ende si kam pas 3 vjetë, kur ndodhe diqka e papritur. Me 23 prill të vitit 1952, motra e cilja e ka pasur emrin Tereze, ndoshta dhe kjo me ka detyruar që ta kërkoj dhe ta gjej atë edhe në nënën Tereze, sepse nuk kam menduar kur për para, por pastaj është një lidhje e nënvetdijes, është një lidhje emocionale, ndoshta ajo ishte 17 vjeçare. Ishte fejuar, kishte filluar pregatitjen e atyre çezit e gjanave tjera, shkoj dhe punoj gjithë ditën, shikur se është prilli, erdi në mbramje, tha se ka një lodhje dhe kokë dhëmbje, dhe për pritë mas vëdheqë. Dhe më thonë, ju keni qenë 2 vjeqë gjysë. 2 vjeqë gjysë. Thojnë, është një gjonë, ndoshta që pas me 2 maj, ndodhi tragedia në tragedi. Baba i ndjeri Kola, nuk mund të pajtohej kursësimet. Dhe nona i me ndjerë, për t'ja heqër mërzien, i tha, do të shkojmë për festën e Shënkryqit në Gjeni. Në të dajtë e tu? Da dajtë e mi. Dhe ata janë prej tërzijajve mbi zhegërë. Normalisht atëhere kanë udhëtuar me kali ose kam. Baba i ndjerë që mës t'ja prishin disponimin nanës, a nana që t'ja hekin mërzien babës, dhe shkojnë. Dhe gjatë darkës, së festës, papritmas, fillon djersitja dhe ajvites.
Kjo është interesant, ma the edhe pak më përpara. Dhe botrën nuk e kujtoj. Botrën fare nuk e kujtoj. Babën më the që e kujtoj. Babën e kujtoj fort mirë dhe e kam një kujtim shumë pozitiv. Kujtimi është i lojës e ndejes me te, e sidomos një vend në Obor, ku ai ishte ullur në një shkamb, si përse janë tradicional, karakteristik tanë, shkamb të ullë, të vegjel, me tre rema, dhe unë që ushtrohesha se sa vrapoj, dhe ai që me priste mua në përqafim, dhe unë e baj, i baja 10-15 metra vrap edhe në përqafim të ti. Kjo është diçka një sekvencë e cila më ka mbetur edhe në kujtim, po më ka mbetur edhe në zemër. Dhe falenderoj Zotin se kam një kujtim të bukur. Pak të përse, e ke parasysh. Po, e kam si parasysh dhe njerë që e ka njohur, ai ishte në moshën 38 vjeçare. 52-ta ishte nona me 4 fëmijë. Njerëzit mendonin kur e varrosën motrën, Terezën, pastaj kur e varrosën babën, dikush bile përshpëriste ma mirë t'i varrosim edhe këta 4 fëmijë. Se s'ka gjë më. Se mendonin se nuk ka më asgjë. Ndërsa deshi Zoti, deshi nona, e cila vërtet ka pasur një karakter të jashtëzakonshëm dhe i ka përballuar me një mënyrë shumë stoike, dhe shumë kristiane vdekjen edhe të bijes, edhe të bashortit, ajo na rriti dhe na edukoi në mënyrë të mrekullueshme, duke munduar që mos na mungojnë asgjë prej asaj çka ishte e rëndomtja dhe jeta e atërshme. Përdu me mbet ende tek fëminia, çfarë ndre ke pas si fëmi? Çka ke menu që ke me u bo ku të rritesh? Andra ime ishte mes priftit dhe mësusit. Kanë qenë dy figura publike atëherë, s'ka pas tjetër dhe fshat. Prifti ishte sepse vetëm rruga në ndante dhe ishim posuja se në një obor dhe jam rritur në obor të kishës. Gjitha ta që janë njerës që kanë vizituar ndonjëherë stublën, e dinë se monumenti i martirëve të Karadakut dhe muzeu i shkollës të parë Shqipe, ku është shkolla e vjetër, mbi atë është shtëpia jonë. Prandaj, ishte krejtë e natyrshme, sepse Prifti ishte një figurë familjare, shpeshherë vinte, nana ime, kujdesej, shpeshherë, nuk kishte atëherë murgesha, prandaj e kishte një shërbëtore e cila i pregadiste, dhe çka do që gatuan të diçka që ja mërë të mendja që është e mirë, po në thonë të ne fëmive, ose shkon të ajo, personalisht, shkoni të dondeda dhe e jepnja një këte që ta shohin se është pjesë e jona. Dhe mësusi ishte, po ashtu një figurë atëhere shumë publike dhe shumë e simpatizuar, sepse dalohej me veshë mbathje, dalohej me kulturë, ishin njerëz të cilët mundoheshin vërtet në rrisin dhe të në edukojnë. Unë nuk parafrazoj, por Prifti dhe mësusi ishin prindrit e dytë, spaku, unë ashtu i kam përjetuar. Një përgjigje të shkurë të kërkoj. Sa vjeçar ke qenë kur ke vendosë me u marrë me fenë, me ju përkushtu fesë? Dikun isha 12-13 vjeçarë, dhe ishte një skenë e të mërshme atëhere kur ndodhi vrasja e parë dhe e vetme në stubull, nuk mbahat me në kur. Kur kurdisi policia e Rankovicit, kjenë se Prifti ka thanë që duhet nërfistore, duhet të vritët sekretari i partis, e sekretari i partis ishte këshuriri i parë i ti, vrastaret njani që dënuar 2 vite, tjetëri 4 vite, Prifti 15 vite. Edhe atëherë ke vendosë. Po, atëherë, kur e pashtë lidhur në pranga, kur malëshoj shqyqimin, dhe mu më dukej se me pyti. Unë tash pashkoj. A kthehem, as kthehem gjallë të vetëm Zoti e di. E këtu i popull, ku mbetet. Dhe atëherë, se kur ta kisha marë, një loj
misioni, një lloj dërgimi, aty për aty më ka ardhur ideja, mendimi, dëshira, nëse ti, o Zot, e doj jetën time, unë jam i gatshëm të flijohem dhe dhurohem tërësisht ty dhe popullit tim. Më thuj, çka është dashuria për Don Lush Gjergjin? Dashuria është mbi të gjitha flijim dhe dhurim, duke u munduar që tjetri të jetë i lumtur. Por mua, tjetri është pasqyra cilin e shoh vetë vetë. Në kohën cilin po jetojmë tash, është më ndryshe se sa në kohën e adoleshencës t'juj. Për para, vene ka pas ma pak, femna ka pas ma pak, me i taku ka qenë mazar, edhe tash dashni ideale ka me i dveç në libra, në telenovela, në filma. A menon, Don Lush Gjergji, që sot është pështjel dashnia me interes pak. Po flasë në raport qifteve. Ata që i pranojnë kursat e modeleve të tila që i përmende, sigurisht se po. Po jam theli bindur se dashuria është nevoja themelore e jetës e njeriut dhe çdo njeri e kërkon dashurinë e mirëfit. Këto janë dashurime, këto janë epshe, këto janë zbavitje dhe arktime të cilat nuk kanë asë gjatë të bajnë e profanojnë dashurinë. Sot në kohën cilën po jetojmë na, Don Lush flirtojnë ose dashurohen 3 herë në ditë. Del rrem tipi me vajzën, edhe flirton tavolinën tjetër. S'ka më asnjë çfarë. Fatkeqësisht tash janë pseudo dashuri, janë çeto të cilat i thatë edhe jo. Ç'është është interesi për juve? Interesi është një kalkulim se si të përfitoj diçka në shpinë apo në dëm të tjetër kujt. Shkallë për të ngritur. Që është tradhtia? Tradhtia është mës të jesh vetë vetja. Të dalësh prej vetës tonë. Po, më thonë, në atë moment kur njeriu punon pa ndërgjegje, pa përgjërsi, pa liri, pa të vërtet dhe dashuri, është tradhti. Martesa. Qëka është martesa për Don Lush Gjergji? Një ndër gjërat më të shenjta dhe më të bukura që mund t'i ketë njeriu në këtë jetë, me një mënyrë, nëse jetohet dinamika e asaj që ka është dashuria e mirëfillt parajsa në tokë. Pse, nëse është ka që shajt, kisha katolika e ndalon martesën? Për njerëzit që... A, për njerëzit e kushtuar? Jo, që e ndalon, por e kushtëzon meshtarin dhe meshtarien me një përkushtim të plot dhe me një dashuri të tërsishme ndaj Zotit dhe ndaj poplit që njerëzit ta përjetojnë atësien apo amësien shpirtrore. Nëse unë do të kisha gruën time, sigurisht se kush do që të vinte të unë, do të dinte se gruja është pjesa më e rëndësishme jetës ime apo fëmijët. Nërsa në këtë mënyrë, unë flijohem dhe dhurohem për Zotin që t'jam me shok, vla, bab, nan, çka do tjetër për çdo njeri i cili trokit në derën e jetës dhe të zemrës ime. Për këtë arsye e kisha, me shekuj, kjo nuk ishte kështu në fillim. Apo së të gjithë kanë qenë të martu. Pa prandaj dhe shta me e thanë. Pra, kisha e ka hetuar se një njeri i lirë në kuptimin e disponimit të plot, kuptimin e dashurit, ne njerëzit nuk e kuptojnë se prifti është shumë i dashuruar, por i dashuruar në Zotin dhe i dashuruar në njeriun, jo me një dashuri kufizuse apo përcaktuse, si që është dashuria mes burrit dhe gruas, mes mashkullit dhe femrës. Dhe këtu është dallimi. Ne jetojmë dhe veprojmë me dashuri dhe për dashuri. Dhe çdo vepër, edhe një shkronjë e jetës sime, nëse nuk është e frymzuar nga dashuria, dhe nëse nuk buron dhe nuk ka synim dashurin, thosht asgjë. Do ndosh në fillet e fëminis tonë, përgatësisht në fillet e adoleshencës tonë. Sigurisht ke qenë i dashuru me nëjë femër? Po, disa herë. Disa herë, dhe më thonë, robit pas ka mundësi me u dashuru disa herë. Pa tjetër. A më tregon të lutem, që fërë ndjesia ka qenë ajo? Jo, kush, së më intereson kush ka qenë. Po, ndjenja
e diçka që është krejtë ndryshe, që është lumturi, që është kënaqësi. Normalisht, ato kanë qenë dashuri krejtësisht platonike. Prandaj, kam përjetuar diçka si personi i cili deri dje ka qenë i rendom si gjithë të tjerët, për një herë zbulon diçka që ti as vetë se ke ditë edhe se ke përjetuar. Dhe këtu mendoj se dashuria ose është vazhdimisht risi, ose nuk është më dashuri. Edhe diçka. A të kujtohet kur ke dalë në takimin e parë me çfarë them? Sa vjeçar ke qenë? Po, kam qenë dikun në moshën 14 vjeçare, pak a shumë, atër quaj matura e vogël. Dhe e kam hetuar se edhe ajo vajzë ishte thellësisht e dashuruar në mua. Dhe kur e kemi bani testim, kush se, pëjdon kanë ma shumë? Jo kush pëjdon, po tash po përfundon 8 vjeçarja, kush ku do të shkoj? Atëherë, unë isha i vendosur dhe shkrova gjimnazi klasik. Ajo nuk e kuptoj. Dhe më tha, çka është kjo? Dhe drejtori i shkollës, i cili e dinte mirë se gjimnazi klasik e krynin vetëm priftërinjet, i tha vajzës, tha, unë të tregoj çka do lushi. Ky dëshiron të bëhet prift katolik. Dhe unë të tregoj se ky ka zgjedhur gjërën më të bukurën. E pra, ishte Ismail Ramaj, bashkë me dy vëllezërit, si drejtor në Zhegër, pra me tradit, me emën dhe me kulturë islamike. Dhe më tha, djalosh, asë gjë më mirë s'ke mund të zgjidhësh se sa këte. Në zonë si të nalën, u shtangën, ajo filloj të qaj, sepse besoj se e kanë ditur që prifti katolik tash nuk martohet e tjera e tjera. Pra daj kjo ishte përvoja e asaj që unë shpalla se do të shkoj në gjimnast klasik. Në një zhjezje, a në të regon që është me gjithë tiparet për një moshkull ideal, për martes? Me gjithë? Po. Cilat janë tiparet e një moshkull ideal? Tiparet, po. Mendoj në rënd të parë që një moshkull i cili din të çmoj dhe të vlerësoj femrën si person, si njeri. Sepse, spari jemi njerëz e pastaj jemi gjini. Nëse anohët dhe shkohët vetëm ka ona e përplotësimit gjinor, mund të jemi në rrezik që të rshasim që tjetrin të konsiderojmë si objekt tonin. Dhe këtu është ajo që unë ndërlidhëm edhe ma parë. Pse shumë dashuri apo dashurime sot përfundojnë keq, sepse njani tjetrin e trajtojnë si objekt e jo subjekt. Prandaj, gjëra e parë, të kesh aftësi që në mashkull ti si femër dhe mashkulli në ty si vajzë, të zbulojnë njeriun. Njeriu i cili e ka një gjeni tjetër, mashkull apo femër. Dhe këtu është përplotësimi. Aspekti i dytë, mendoj se sinceriteti është gjaja më e rëndësishme. Unë, kur përgatis çiftet martesor, ju tham kështu. Lidhe mendjen dhe zemrën me gojë. Dhe ajo që ka të kalon këtu dhe këtu, thoje, komunikoje. Dhe e treta pikë, mendoj se është komunikimi. T'jetosh, do me thonë të komunikosh. T'jetosh dhe të komunikosh, do me thonë të dashurosh. Këto mendoj si janë tri pika dhe këshilla që janë jetësorë. Shumë mirë ti që e the, po mu nuk më erdhë mirë se tash ajo martohet e ma lepune. Jo, sot destër vjen me bashortin dhe punojnë të dytë, apo vjen me fëmijë dhe krijohet një familje e re. Prandaj, ne duhet të gëzohemi kur tjertë janë të lumëtër. Në sa ora jesë gjuhë sot, Bëndosh? Përgjësi të gjohem 5:30 të mëngjes. A ke problem me gjumë, apo e bon jo, me alarm? Qëllimisht, jo, me alarm tash ma jo mësue. Flej 4 orë, 4 orë gjysë, 5 orë jam shumë i pasur me gjumë, sepse vitet e tëra kam punuar dhe 58 librat edhe 2 i kam
tash këto ditë në përdor dhe po rrumbullaksoj 60 e çka t'japin Zoti. Ë gjithsej kam shkruar kryesisht ose në orë të vonshme ose në orë të hershme. Sepse gjatë ditës un jam në shërbim nëse vjen dikush, un ka një hall. I vë pik, për mua është e rëndësishme komunikimi me njerëz. Nuk ka kush që apo diçka që mund të më ndal që mos ta takoj njeriu i cili ka ardhur te unë. Un jam i dashuruar në njerëz dhe në çdo njeri mundohem ta zbuloj vllaun apo motrën time, edhe dramat, edhe tragjedit, edhe vujtjet, edhe gjitha mundohem t'i bashkëndajmë dhe përjetojmë, dhe për mu kënaqësia ime është pikërisht kjo. E tha interesant, po... falë më thërë, veç pak, se e tha interesant, tha gjithmonë ku më shkru natën. Kjo është përparësia që si e i martu. Edhe. Në pas që e i martu. Edhe. Jo. Një dietar, i martu, po i hipet me shkru natën. Po. Ik prej shtratit grus, shkon në punëtorinë e vetë, në dhomën e punës, po. Edhe shkruan. Po të njëjtën kohë kish pas edhe një dashnore. Tash gruaja mendon që ka shkruar te dashnoria, dashnjore mendon që ka shkruar te gruaja, ai ka shkruajt libra. Kështu që ti e ke mirë se as nuk xhelozon ai, as ai ti thjesht i pas. Fatbarsisht ngarkesa të tilla nuk ka. Po. Edhe ju më sikni që ndroni me First Channel dhe tani me bllokun e dytë të marketingut tek Ordinanca 69. Qendra për mjekësi fizikale dhe rehabilitim Banja Nëna Naile në Klokët është më e madhja dhe më moderne në rajon. Kombinimi njësër faktorësh si klima, uji termomineral që buron pranë banjës me rrjedhje të natyrshme, ushqimi organik, peloida, fizioterapit, me një staf shumë profesional mjekësor në mbikëqyrjen e doktor Enver Haxhiu janë garancë e suksesit në shërimin dhe rehabilitimin e pacientëve. Respektivisht klientëve. Për më shumë informata, na kontaktoni. Tek ne do të gjeni ngrohtësi në 4 stinët e vitit. Është koha për një universitet më ndryshe. Është koha e juaj. Quaterm në partneritet me Oricum Group, ekskluzivisht sjell firmat më kualitative europiane, ofron produkte për ngroje qendrore si kaldaja me dru naft dhe pelet, bojlera të kombinuar me 5 vite garancion, Gypa Aloplast, kolektor e të tjerë. Produkte për ujësjellës nga firma Sanipec dhe George Fisher me 30 vite garancion, si dhe MEPA me risin e saj, fontanat për WC me 10 vite garancion. Produkte për kanalizim nga firma Geberi dhe Valsi. Ne ju bëjmë ofertën, jeni ju ata që bëni zgjedhjen. Tashmë më objektin e ri modern tek Ishito Prometi Gjakov. Quaterm, partneri juaj për cilësi. Një familje të jetë e lumtur dhe e gëzuar. Duhet një kujdes i veçantë. Renault Center Muçiçi, me staf të diplomuar nga Renault, ofron servise të specializuar. Diagnostifikim kompjuterik, kontrollime të vogla dhe të mëdha. Autobartje për ju klient të dashur 24 orë në gjithë Kosovën. Zgjidhje për të gjithë. Derisa vetura juaj gjendet në servis, ne kujdesimi për ju, duke ofruar veturën tonë në shfrytëzim. Renault Center Muçiçi ofron vetura të reja me 3 vite garancion. Tek ne, ju përmbushen të gjitha nevojat dhe dëshira tuaja. Me qendër në Bardosh, Prishtin. Renault Center Muçiçi, gjithmonë me ju. Pa
Mobileria Vivere. We are different. Miq të First Channel, në veçanti ju të ordinansës 69, jena këthy kështu edhe në pjesën e fundit në një intervist integrale me mikun ton, me Don Lush Gjergjin. The që qohë është zakonisht herët, qështë e fillon ditën zakonisht? Në Prishtina është problem se uj vjen në 6 ora, për në dyshe e baj një tush, atër shpesh herë baj 10-15 minuta gjithore fiskulturë. Edhe? Ndom të mbaj një grim kondicionin, dhe ajo me jep knaqësi, sepse relaksohem, një grim ndoshta aty këtu edhe djersitem, dhe atëhere e baj një tush, edhe e filloj punën, kryesisht me lutje, pastaj e vazhdoj dikun deri në ora 8:30-9 ora para asaj kohe rrall kush që vjen. Shpeshe në mëngjes kemi kapelen private e kremtoj meshën, nëse nuk kam ndonjë obligim apo detyrim që në përkishat tona ose me popull, dhe kështu fillon dita i. Aje e robi i teknologjisë. Folëm pak ma përpara për telefonin, ma the një gjoj interesante. Jo, e përdori, e qmoj, por në jasë një mënyrë nuk jam imbaron dhe unë i japë shumë për parësi komunikimit të drejt për zdrejti. Knaqem, e gëzohem, kure kam njeriun për para, si që jeti tash, dhe mundohem të ledzoj në ftyrë, në sy, në gjeste, edhe atë që ka nuk më ka thonë, dhe shpesh herë komunikimi është aqë i thellë, që pa asë një fjalë, kuptohemi. Dhe kjo është knaqësi. Ma the një gjoj interesante, dhe telefoni është i qeni. Po. I zoti shpisë, për para, tash s'kan mejt më kështu Don Lush. Pa mirë, unë frymëzohem nga ajo që ka tradita jonë. Mirë, tha, për para, tha, qeni ka leh, zoti shpis ka dalë, ka marë musafirin. Përkatsisht ato që në ka orte dera. Po. Edhe, pavarësisht që ka qenë ajtu i bom rana, është dasht me enalë, muhabetin, me dalë edhe me marë, se ka leh qeni. Po. Tash tha, unë e veç jam shëli gojen këti qeni të emë, rap, edhe flasim bajtë. A i konsideron vetën të pasur materialisht? Materialisht, jo. Kurës më ka interesu e të regova atë qëndrimin që e kam pas ekonomë vlaun dhe nuk jam i lidhur. Nese kam diçka, jam i lumëtur që mund të ndihmaj. Unë kurës kam pas qëllim që të kam diçka, por që të kam për të dhuruar. Qka të bënd të lumëtur, Don Lush Gjergji? Një ndër lumëturit, ma të mëdha, është bashkëndarja e vujtjes e dhëmbjes me të tjeret. Dhe këta kam sprovuar në mënyrë krejt të posaçme me gratë veja dhe me fëmijët bonjak të luftës. Kam punuar dikun afër 6 vite, 7 vite, kam ndërtuar me 10 shtëpi, kam përmirësuar shtëpit e djegura, 55 raste i kam pas veja në komunën e Vitis, ku kam qenë në Binq. Dhe të parën të shtunët të muajt, e kam kaluar me gratë veja, me fëmijët e tyre, me prindërit e tyre, apo me familjet ku ata kanë jetuar. Dhe e kam thyer një tabu tem, sepse një pjesë e madhe e njerëzve tanë ishin të prirë të thojnë të kanë vra burrin, Shka përdojnë dash? Shko tash të shpia jote, në martohë bënë shka dush, shmi të lena i këtu. Unë e kam përdojnë një shprejhje shumë të rëndë. Kam thonë, a mund të jemi ne matë këqi se Miloševiqi? E më kanë këqirë. Thëmë po? Miloševiqi e ka vra një, kurse ne po e vrasim. Edhe gruan, edhe nanën, edhe fëmijët. Dhe kure kanë... Këtë gjako mund të thëmë vetëm pas asaj që unë i kom ndihmuar dhe i kom ndërtuar shtëpit. Dhe njerëzit e kanë këqyrë njërë i tjetërin dhe edhe plesht që kanë pas një bindje këj tjetër më kanë thonë Don Lush i ka të drejtë. Dhe njërë i prej tyre më ka thonë një fjalë që zdo të harroj kur. Tha, ti që rejën time se ke asgja.
dhe ke ban gjithë këtë mund me 10 herë ke ardhen e ke përcjell shtëpinë sikur të ishte shtëpia jote. E tjera, për i sodit e kom kuptu një gjan. Reja ime do tjetë djali im dhe do tjetë reja ime. Dhun të falenderoj ty dhe falenderoj Zotin që e kam këtë një gjenjë. Don Lush, çka të bën me nerva? Mbrëndi më bën me nerva, se me nerva s'bëhem kur për me pa dikush. Jo, kështu. Mundohem të sundoj vetë vetën. Por, vloj atëherë kur e shoh se njerëzit rrajnë, mashtrojnë, tentojnë të mrinë diçka, çka s'është e arritshme për ta, devijojnë dhe paraqiten dyftërsia. Unë e kam definuar këtë. Dyftërsia është paftërsi, sepse kush i ka dy, se ka asnjë. Dhe kjo është definicioni im. Ajo, çdo gjë mund të kuptoj. Dobësi, unë vetë jam njeri dhe kam kufizime dhe kam dobësi. Mirë po, të aktrosh në jetë dhe në momente të rëndësishme të jetës dhe të tentosh diçka tjetër, ajo është për mua. Pra, nëse ka diçka që me bën të me vloj shpirti dhe trupi, është paftirësia apo dyftirësia. A shonë në herë, do në dush? Ja. Asi herë? Ja. Italisht ka në herë, ja fut në e në këllian? Ja. Përmbahem plëtsisht dhe e këta falendroj Zotin që asë në fëmiri, jo për i kurit jam prift, po kur në jetë time nuk kam sha dhe nuk kam fol fjalë të ndyta apo fjalë dy kuptimshe. A ka në i zhurmë që nuk të pëlqen? Qarkullim, trafiku, me mundon natë e ditë se jam më afër. A ka zhurmë që të pëlqen? Përveç kambanës të kishës? Po, muzika, që është një zhurmë e kajshme për mua dhe përveç e për zemrën time. Cilë është pyetja më pa lidhje që të parashtrohet, Don Lush? Pyetje më pa lidhje nuk ka, por nëse me dom të shkojmë, s'ka i shmërisht të ajo, është kur njeriu t'ia jep gjitha argumentet dhe çdo gjë, është shumë e qartë dhe kthehet dhe rikthehet në fillim, vetëm e vetëm e të provokuar. Cili është urimi më i shpesht që e bën? Urimi që t'jesh i lumtur, t'jesh i kënaqur, dhe ta kesh paqen dhe bekimin e Zotit me vetë vetën dhe me të tjeret. Unë thamë Zotit rujt, Zotit po, i mojt. Po, ajo është forma, po dhe shtamë të hyjnë elementet. Kur je mirë me vetë vetën, ke gjasa t'jesh mirë edhe me Zotin edhe me të afërmin. Shpesh herë, brendia, luftën me trupit dhe shpirtit, thymjet e mbrëmshme e bajnë njeri unë të paknaqë. Qëka është pritja për ty? A pret, a i len me të pritë? Unë gjithmonë i para prij, kur nuk me ka prit askush. Para kohës, për pikrija shqiptare, për mua është të definuar jo me kohë, si jemi të vonuar me shekuj, po para kohës. Dhe unë nuk vuj nëse pres. Po nëse më pret dikush, ndihem keq. Po sigurisht... Se çmoj shumë kohën dhe njërinë. Sigurisht me kardinal të tjerë, ju shqiptarë, kur ta kohësh, nëse i shkon për para, i e jo serios. Një e cikur me jo, vonuar. Unë pres. Jo, unë pres të dera, për ata që jënë të përpik të tilë dhe me sekonda i rrëhe zilit, apo trokes, apo qeli derën. Që është politika për ty? Si koncept, si fenomen? Fatkeqësisht lavire. Fatkeqësisht lavire. Tash. Dhe sidomos politika jonë, e cila po humbë vlerën, po humbë virtytet dhe idealet. Për ndryshej, politika për mu do të duhej të ishte shërbimi i të mira së përbashkë. Që është korupcioni? Njëriu i cili është i prishur, aja është i prirë për korupcion, për gjithë gjithë tjetër, do me thanë, nuk zxedhë mjetet për të arritur qëllimin. Një makjavelizm i të mërshë. Politikant preferum, shqiptar ose të huj? Ke pas afërsi me doktor Rogovën?
Politikani i vetëm shqiptar dhe njeriu i cili jetën dhe politikën e vuri në shërbim të mirës së popullit. Dhe këtë gjë e kanë thënë edhe shumë të tjerë. Po ta kishin të tjerë një rrugov, do të ishte një idol, do të ishte një ideal, do të ishte një legend. Tek ne, fatkeqësisht, njerëzit kalojnë thuja se pa gjurma. Po më intereson edhe diçka. Papa, a bën politik? Politik në kuptim të kërkimit dhe shërbimit të mirës së përbashkët, po. Se... Por jo politik në kuptimin e asaj që është politika e shteteve apo e partive. Papa e ka një strategji. Strategjia është që të ndihmojnë popujt të ndryshëm dhe kishën në popujt të ndryshëm që të jetojnë në harmoni dhe në vllazëri. Se Vatikani për shikust është shtet në vete. Po, për atë arsye ka strukturën, ka e ka sekretarin e shtetit dhe i ka nunciaturat që janë ambasada dhe nunciaturat apo ambasadat e sërin shenjte kujtohet takimi që i kemi pasur me papën John Paulin e dytë dhe me të ndjerin prezidentin Rugova, kur papa i thot, ju s'keni për farsi diplomatike, gjitha nunciaturat tona konsideroni si ambasadat e juja. Dhe më kujtohet Ibra me përqafon, ku edhe kur dalim, me thot, shpëtuam se Zoti dhe papa është me ne. A në ka njoft Vatikani si shte? De facto po, de jure jo, për arsye se një njohje e tillë do të shkakton të edhe ashtu tensionime mes kishës katolike dhe kishës ortodokse, e cila fatkeqësisht nuk është marrëdhëniet e mira, sidomos me atë të Moskës, me atë të Beogradit dhe me atë të Atenas. Janë tri kishat të cilat i kundërshtojnë pavarësisë dhe papa nuk donë të hyjë, por e ka pranuar prezidentin Sejdiu, atë ditë që kanë qenë zgjidhjet në Serbi. I ka pranuar, kuptohet prezidenti Rugova, i ka pranuar kryeministri, kur ka qenë lumturimi, do për thanë, Sëria Shajte edhe e ka ba gjestin që e kemi delegatin apostolik për Kosovë, që janë nunci apostolik në Ljubljani. Prandaj, Sëria Shajte ka qenë dhe është me ne. Faktikisht në njëtë. Po. Mirë, po më intereson edhe diçka tjetër. Çfarë mendimi ki për komunitetin LGBT, për lesbike, gay, biseksuale dhe transverse? Janë vëllazrit e mi, nuk i dënoj, por janë tendenca jo natyrore dhe si të tilla kanë nevojë për një trajtim, mos të them për një mjekim. Dhe e keqja shpesh herë po vjen në pjedestalin e së mirës, sikur se normalet mos të ishin normal dhe ata të cilët kanë tendenca jo normale. Pra po them, i çmoj si njerëz, i çmoj si vëllezër dhe motra, por tendencat e tilla nuk janë të natyrshme dhe si të tilla janë të gabuara dhe janë mëkat. Çka është Zoti për Don Luzhërçin? Është gjithçka për mua. Vlera absolute është frymarrja e ime, është zemra ime, është ai cilit unë ja kushtoj tërsisht dhe çdo ditë jetën. Feja, çka është për ty? Feja është një mundësi për një komunikim me Zotin dhe me një komunikim me njerëzit të cilët besojnë. Unë çmoj çdo lloj besimi, sepse e di që ka parim, e di që nëse një njeri beson në Zotin, ka gjasa të besoj edhe një njeriun, edhe në virtyte, edhe në ide, edhe në ideale. A ka magjit zeza? Fatkeqësisht ka, sepse aty ku mungon feja e mirë fillt, e zën vendin magjia e zezë dhe çdo gjë tjetër përposa asaj që është e mirë fillt. Sepse natyra e njerëzit e kërkon Zotin krijuesin e vet. A vazhdojmë edhe një orë tjetër emisionin? Jo. Sa shumë mirë ka shku muhabeti. Jo edhe një orë, po edhe 5 minuta nuk kam çare se i kena qu gat, po s'kam çka më bë. Po më intereson cilin personalitet e kishe taku si kur kishe pas me mundësi, personalitet historik, shqiptar, prej Skënderbeut e këtej. A sigurisht se po të ishte e mundshme dhe... Po, po flasim hipotetikisht. Gjithsesi, do t'isha shumë i lumtur të takoja Gjergj Kastriotin Skënderbeun,
i cili e pati një vizion të mrekullueshëm. Ai nuk ishte luftëtar siç e mendojmë ne, apo siç thohet në Hoka Malsort ku kanë shkuar në Tiranë dhe janë shëtit gjithë ditën dhe në fund kanë thënë se pam Gjergjin tonë, kanë shkuar aty edhe janë lalë e sillën rreth e rrotull, njani thot, apo e sheh kalin e Gjergjit. E derdi thot, apo e sheh shpatën e Gjergjit. E nuk e shohin Gjergjin. Prandaj, unë e konsideroj jo si luftetar, po, edhe lufta e ti, edhe 24 fitoret një pasnishme ndaj ushtrisë otomane, edhe ato kanë qenë, po mbi të gjitha ka qenë e madhe vetdia, i kthehet vetë vetës, dhe të vërtetës, shqiptar, njëri i cili e kupton se rrjedh për i krishtianizmit, i kthehet krishtianizmit, dhe mbi të gjitha e kthen edhe një herë popullin shqiptar në suazat e asaj çka është Evropa, çka është perëndimi. Historian të ri tash kanë vënë dilema shumë gjëra, cilat i kemi mësu na për Gjergjin. Unë kisha pas qef me e diskutu këtë punë në një herë tjetër, në një rast tjetër. Në base për 28 nëntor të pas. Edhe, çka e kështë dhe? E kështë ullë në tavolinë Gjergjin, me pas mundësi. Edhe, cila kishë me qenë pyytja që tja kështë e bo? Unë mrekullohem, si thash, për vizionin e ti, për filozofin e ti, për politikën e ti, për botë kuptimin se i pari arriti që fisët shqiptare t'i bashkoj. Si arritë ti t'i bashkosh fisët shqiptare, ku nëz mund t'i bashkojmë dy shqiptare? Stop zë të nëllësh. Stop që në kam jo. Në veti, edhe ju ka thonë, ose hajde në këto, ose stop. Edhe një pytje të fundit me një përgjigje të shkurt. A menon ai herë se një shqiptar mundet me u bë pap i Romës? Pse jo? A e sheh, a ke pa ndër në herë veten në atë kerrën e madh të bërë? Vetën jo, por të tjerë na kemi pasur pap i lirë sa të duash, Klementin e 11, 21 vjet e ka udhëhequr, prandaj ka gjasa. Për një popull i cili vuan, siç kemi vujt ne, është e mundshme. Imzatnik Prela, un kam qenë 18 vite sekretari i tij dhe bashkëpunëtor, thoshte: Nana Tereze është antifona e asaj çka do t'japin popullit shqiptar. I ndrydhur, i shkelur dhe i kërcënuar dhe rrezikuar, potencialin e ka maksimal dhe do të shpërthej me figura të cilat do ta mahnitin botën. Unë jam i bindur se pas Nanës Tereze, pas Atanagorës, pas Kadares, pas Rugovës, ne do t'japim ende shumë personalitete nëse dim vujtjen ta motivojmë dhe ta ofrojmë dhe dhurojmë. Don Lush, faleminderit shumë për mohabetin që e kemi bë. Miq të Ordinancës 69, shikues të nderuar kudo që jeni, faleminderit shumë që ishit bashkë me neve. E zgjatëm pak më tej për së çdohet, po ky ka aq shumë për me thonë. 60 libra i ka shkruar, vish llogarit ne, mi shkru 60 libra sa duhet me fol. Po është vetëm një pikë i ndëti që thotë kë, për ato që duhet na me e bo për venin tonë, për popullin tonë. Në lëshë falimderit dhe njëherë. Ishe frimzim dhe është kratësi që të shpallosim diçka nga jo shka është jeta ime. Falimderit. Shihemi me kismet javën tjetër me një musafir tjetër. Deri atëherë shnejtan në radhë parë, du në Kosovën që shëdojnë Ameriken. Shihemi kismet. Qendra për mjeksi fizikale dhe rehabilitim Banja Nëna Naile në Klokët është më e madhja dhe më moderne në rajon. Kombinimi njësër faktorësh si klima, uji termomineral që buron pranë banjës me rrjedhje të natyrshme, ushqimi organik, peloida, fizioterapit, me një staf shumë profesional mjekësor në mbikëqyrjen e doktor Enver Haxhiu, janë garancë suksesit në shërimin dhe rehabilitimin e pacientëve, respektivisht klientëve. Për më shumë informata, na kontaktoni. Tek ne do të gjeni ngrohtësi në 4 stinët e vitit.
është koha për një universitet më ndryshe, më ndryshe, më ndryshe. Është koha e juaj. Quater në partneritet me Oricon Group, ekskluzivisht sjell firmat më kualitative europiane. Ofron produkte për ngroje qendrore si kaldaja me dru naft dhe pelet, bojlera të kombinuar me 5 vite garancion, Gypa Aloplast, kolektor e të tjerë. Produkte për ujësjellës nga firma Sanipec dhe George Fisher me 30 vite garancion, si dhe MEPA me risin e saj, fontanat për WC me 10 vite garancion. Produkte për kanalizim nga firma Geberi dhe Valci. Ne ju bëjmë ofertën, jeni ju ata që bëni zgjedhjen. Tashmë me objektin e ri modern tek Izhito Prometi Gjakov. Quatern, partneri juaj për cilësi. Që një familje të jetë e lumtur dhe e gëzuar, duhet një kujdes i veçantë. Renault Center Muçiçi, me staf të diplomuar nga Renault, ofron servise të specializuar. Diagnostifikim kompjuterik, kontrollime të vogla dhe të mëdha. Autobartje për ju klientë të dashur 24 orë në gjithë Kosovën. Zgjidhje për të gjithë. Derisa vetura juaj gjendet në servis, ne kujdesimi për ju, duke ofruar veturën tonë në shfrytëzim. Renault Center Muçiçi ofron vetura të reja me 3 vite garancion. Tek ne, ju përmbushen të gjitha nevojat dhe dëshira tuaja. Me qendër në Bardosh, Prishtinë. Renault Center Muçiçi, gjithmonë me ju. Mobileria Vivere. We are different.